Kryeministri Shqipërisë Edi Rama ka riorganizuar drejtuesit e Partisë Socialiste për Qarqe duke bërë disa ndryshime. Taulan Balla, i cili në zgjedhjet e fundit ishte drejtues politik i Partisë Socialiste në Elbasan, ka kaluar në fier. Gjiknuri ndërkohë do të marrë Elbasanin, kurse në Vlorë shkon Arben Ahmetaj. Elisa Spiropali do të jetë në Kukës, ndërsa për Berratin është caktuar ministri i Brendshëm Bledi Çurçi. E ndërsa Mirela Kumbaro, e cila u caktua ministre mjedisit, do të ketë Gjirokastrën, ndërsa ministri i ri i drejtësisë Ulsi Manja do të ketë Dibrën. Edona Bilali do të ketë Shkodrën, Adrian Çela Durrësin, ndërsa për Tiranën, Edi Rama ka caktuar si drejtues politik të qarkut Kryebashkiakun Erjon Veliaj.